Ja, kur po lexon njëri që si lajmësh, s'po di, me t'u gërditë edhe vendi ku jena t'u jetu. Katastrofë. Por që si lajme, të këqi jetë zezar, më si të zonë më i gru. Pse me shqetsu vetën pa lidhje? Pse? Që shpo thu bre babosh, ku t'i adin që nona gjumë i notë nuk e marrë, pa ju hi e rënë për tollën e. O, ju dytë mu bashkë t'ligat mi marshit. Se kjo nuk u konë veç më për tale, po kënë televizion, kënë radio, gjithë kamore ke, ju as i ledzuta, as i një të ta. Cili lajmë bre mama jem, se dëlojmë që i lezën të ty bëmë kërkasën e gjej. Hajtë më i gru kalzana, shkatë preku në zemër, të nditën të ledzu. Alla ile, për një me keni a juve a bashit për ju bon për shtypje që u shdukon që të divajzat reja? Oh, jo këtu ki drejt plëcisht. Njënën veç e Bo. këshin gjithë vdekon. Oj, qika jeme. Edhe tibe, edhe kje tjetra është të vdekun veç, deri sa ta gjemin. Ku zoto, zoto, zoto. Po a jetohet mërën kësi veni? Për gjdo ditë krime, vrasje, dhunime, zotë bënajrë. Të merë, si mu ko njërës tegër. Oj, ti be, asë njerëzit e egrë nuk bojnë shkajnjat, vi shkajmi të bojnë. Po ti, babush, api nje këto qika? Jo, valla babosh, ku gjithë di për to? Bile dhe në lojme, veç me iniciale kanë thonë. Emrat të qau kena ditë. Djelza. Qa përdam këtë komërë? Kusha Dilza? Ala? Djenza e mirë. Aha. Po, valla, që vile me mamin këtë më të e folë qëtë punë. Qysh, mëre? E qaj ju që ishtë gjitha ishtë Lena? Edhe ajo bëllë pëmdimët. Po bile, ishola Lena është gjallë. Hajtë si tash të lajmëre i prapë. To. Ama, që tha? Fol qik që ka tha? Njona prej që një qika. Po? Këka një shoqe jona. Që da qiko është ajo? Dekuna? O, Apo? jo, shoqen tonë, se pas kanë gjithë hale. Lena? O, qika mamit? Lena? Lena? Zemra, babit, Lena. Qo, qika jeme? O, zot, faleminderit që s'ma thave zemra. O, qika jeme? Zjo, zemra. Lena. Bez. Zjo. Lena jeme,